Ëndra e çdo fëmije që hyn në rrugën e futbollit është e tillë. Të shkojë çdo ditë në fushën e stërvitjes, të vesh uniformën e futbollistit dhe të ushtrohet me sportin e tij të preferuar. Të ketë një familje në gjendje që ta mbështesë dhe ta kuptojë, të ketë trajner që ta përgatisin siç duhet dhe një ditë të firmosë një kontratë me një klub të madh. Nuk është ndryshe as për Kleandro Leshin, fëmijën e prindërve të ardhur në Tiranë nga Kurbini vitet shkuara, dhe që është shumë pranë realizimit të ëndrës. Djali 16 vjeçar pas shumë kohë të kaluar në fushat jo gjithmonë shumë të mira të kryeqytetit shqiptar, ka firmosur një parakontratë me Barcelonën. Si nisi e gjitha kjo? Kam filluar që në moshën 8 vjeçar kam filluar stërvitjen tek akademi, duke stërvitur vazhdimisht, duke punuar shumë fort gjatë një prove që erën disa menaxherë nga Akademia e Barcelonës në Shqipëri. Dola më spikatur në atë ndeshje dhe ata më përzgjodhën duke më çuar në Barcelonë disa prova tremujore. Atje ishin prova shumë të vështira dhe arritja t'i kaloja me sukses. Pas disa muajsh kërkuan të shkoja përsëri, që bëra dhe një ndeshje me Valencian, ku arrita të shënoja edhe një gol dhe që nga ai moment kam firmosur kontratën dhe ata më pranuan atje. Barcelona nuk bëri veprime këto kohë sepse ishte e dënuar nga FIFA në vitin 2015 për të mos marrë apo dhënë futbollist. Gjithsesi, menaxherët katalanas pritet të vinë shpejt. Cili është roli i Leshit? Roli im është të luaj me sfurshor qendrë para mbrojtjes ose shkatërues, po mund të luaj edhe organizatorin. Dhe ajo është pika më e fortë. Më shumë ngjaj Sergio Busquets, që ngjaj për stilin e lojës. Kush ka qenë ndikimi më i madh i Kleandros në futboll? Ndikimi më i madh ka qenë edhe babai im, cilin kam mbështetur çdo hap që kam bërë deri më sot. E kam pasur pikën mbështetjet parë, por kam pasur edhe disa trajner si Armand Dama, Luan Sengla dhe Ard Mema. Si ishte konkretisht prova tek Barcelona? Do të zgjonim që në 7 mëngjesit, në 7 e gjys do të ishim bërë gati që të hanim mëngjesin. Nga orën 8 u nisnim për në stërvitje, ku gjatë kishim një rrugë gjatë 40 minuta. Në orën 10 deri në 12 zhvillonim seancën e parë stërvitore. Në orën 1 shkonim të hanim drek. Pasi marrnim drekën do bënim ecje nëpër Barcelonë 1 orë ose gjysmëore. Dhe në orën 2 fillonim seancën tjetër stërvitore deri në orën 4. Mund takoja 5 minuta babain dhe pastaj nisim direkt për tek hoteli. Pasi shkonim atje duhet të lanim dhe të mbanim këmbët me akull. Tu ndronim dhe dilim të hanim ose një xhiro të vogël dhe pastaj të hanim dark. Dhe në orën 9:30 ose 10 do të ishim shtrat duke fjetur gjumë. Lojtari shqiptar duhet të kalonte edhe provën e karakterit. Gjatë seancës së stërvitore kisha ngacmime psikologjike dhe gjatë lojës mund të më godisnin për të parë reagimin tim. Lojtarët si ishin të caktuar që të brinin tek e tek, godisnin dhe nuk duhet të reagoje, se futbolli kështu është. Kujtimet nga Barcelona janë të shumta. Kam kujtime shumë bukura pasi dhe menaxherët e mi janë Luis Suarez dhe Jose Carlos Garcia dhe Jose Maria Fuste, cilët janë dhe menaxherët e Messi dhe të Iniestës. Dhe me ato kam shumë kujtime të bukura pasi më kanë mbështetur çdo hap që kam hedhur tek Akademia e Barcelonës dhe më kanë ndihmuar shumë atje. Por kam takuar dhe lojtarët e ekipit parë Barcelonës, Neymarin, Messi. Messi aty ka qenë i dëmtuar dhe shikoja shpesh pasi varoi stërvitjen. Leshi vazhdimisht ka qenë pjesë e ekipeve kombëtare të moshave. Për ekipin e moshën kam qenë që nga mosha 12 vjeç kam qenë kombëtar në U15-s, kam qenë 3 vjet rresht me profesor Altin Birçën dhe pastaj vjet zhvillova seleksionimet dhe u futa. Edhe këtë vit bëm seleksionimet në janar, cilat bën kalova dy fazat me një herë, cilat ishim shumë të shpejta dhe ndeshje mjaft të bukura, kishim lojtar kundërshtar të Hajdukut, Tindit, ishin një seleksionim i bukur. Baba i tij, kujtim Leshi, tregon për marrveshjen me katalanasit. Unë si prind për djalin mund të flas për pjesën që më takon mua si prind, jo në lidhje me futbollin. Kleandro është një fëmijë jashtëzakonisht i disiplinuar, i rregullt, korrekt dhe kjo është ajo primarja që unë shoh si prind. Tërë për pjesën e futbollit, ka qenë një pasion i lindur i atij. Unë thjesht jam detyruar ta mbështes, ta ndjek kudo. Ai e ka të qartë rolin e tij. U spikat dhe nga i madhi Jose Maria Fuste, Luis Suarez, të cilët vazhdojnë të jetë në mbikëqyrjen e tyre në Barcelonë. Ka kaluar edhe gjithë testet të Akademia e Barcelonës, ka zhvilluar edhe disa seanca dhe kam një parakontratë me Barcelonën. Çfarë mendon për 16 vjeçarin trajneri i tanishëm në Akademinë Internacional, Armand Dama? Nuk para bie shumë sy me lojën e vetë, po që është kudo ndodhur, si kur kemi në topin, ashtu edhe kur e kanë kundështarë topin. Sy në aksione, shpëndan lojën nga gjatë mirë, ka teknikë mrekullueshme, ka
agresivitet në lojë dhe në personalitet jashtëzakonisht fort. Dhe unë mendoj që do bëhet sportist i mirë në rast se do punojë, siç punon, sa është djali mirë për të punuar. Ka shpejtësi mendimi shumë të mirë. Një nga trajnerët që kanë ndikuar më shumë është Luan Sengla. Leshi është një futbollist i rrallë i Shqipërisë, se ka një cilësi, ka një ndjenjë kolektive, ka një energjie të mrekullueshme, kur më e rëndësishme ka një thirrësi që nuk e lu kushdo person. Ai ka një bagazh kaq të madh intelektual në futboll sa shpeshherë arsyen para fantazis. Ati djalë mos i thuaj asgjë, ai është i qartë taktikisht, ai bën gjithë gjën atë vet, pa që nevojë që ti ta kritikosh asnjëherë. Në pritjet menaxherëve të Barçës, djali 16 vjeçar vazhdon karrierën në ekipin e Akademisë Internacional në kampionatin U19. Ai është përfshirë në një nivel 2 vjet më të madh se ç'është vet. I tillë është zhvillimi që ka sot. Shpejtësia e tij e mendimit, vizioni i lojës dhe pozicionaliteti e bën që të përballojë ndryshimin e moshës. Ndonse 2 vjet janë shumë në këtë moment të jetës së njeriu dhe të futbollistit. Trajneri Dama mendon se ardhmja e tij do të jetë shumë e mirë, por shqetësohet se futbolli shqiptar sot nuk është ende i përgatitur për t'i ndihmuar siç duhet lojtarë të këtij niveli. Strategjia e klubeve duhet të jetë e tillë që 2 apo 3 lojtarët më cilësor të datëlindjes parë që kalon nga trinjt ke ekipi parë, duhet të jenë pjesë e ekipit parë. Dhe her pas here nëse krijohet mundësia të afrohen të luajnë një minutazh vogël për t'i dhënë një mundësi këtyre sportistëve që nesër të luajnë. Tani është janë krijuar dhe këto ekipet e dyta, pra po them Partizani B apo Tirana B, është një mënyrë, por neve për momentin jemi në nivele të ulta. Gjithsesi Leshi është tërësisht i bindur se do të arrijë suksesin. Një ditë do ta vesh fanelen e Barcelonës.